felicităm. Vin Roma! Vin Roma! Mi se putea cu ojme, sërish, këtë të hën. Pas një fundjave shumë të zhurshme, dhe natyrisht sonte do t'jemi së bashku, pashtu për një prime shumë të gjatë. Sa do t'jetë festiv, do t'jetë aq edhe emocionuës me rëfime të ndryshme nga njëri prej banorve, por do t'kemi edhe situatat të cilat që kanë ndodhur gjatë sa jave, do t'i trajtojmë dinamika që kanë ndodhur dhe në veçanti situata që kanë ndodhur mes lumit dhe ganijut. Por për këtë pasi të takohemi natyrisht edhe pasi të përshëndesim edhe banorët. Mirëmbrëma Jonida. Mirëmbrëma Dini, mirëmbrëma Anita, mirëmbrëma Bledi. Mirëmbrëma. Dhe mbi gjitha jemi edhe në prag të festave të bukura të nëntorit, të festës së flamurit, që do ta festojmë sonte së bashku pas orës 12. Kështu që mendoj që ashtu sikurse për festa duhet një atmosferë pak më festive edhe në studio, apo jo? Përpara